Pati shumë qenë agadi, kemi gjithë këto që punojmë për këtë sfit, e dina që është një sfit e rëndësishme, por në fund të fundit është një garë, që në gjithë garë një rohin që të marë rezultat sa më pozitiv. Vazinja është gadi, vazhët janë pregatituna nga gjitha pikpamjet, si fizikisht, teknikisht, taktikisht, pa dhe moralit kanë shumë të lartë, duke ditur që ekipi jonë, për pa vazhët e ekipi tonë, ka një karakter tjeza, kanë shumë fushën lojës, dhe këtë do të shprehim dhe ditën e ndeshjes. Një dhe vazhdi që ka pësuar në ndryshime, do të ndikojnë të skuadra, po do në kohën e vetë se bilar të arrat të përshtatit dhe pjesën dhe të ekipin? Përveç lutare, dy lutareve të fundit që janë afru, që nuk janë përshtat 100% me ekipin, pjesa tjetër është përshtat me ekipin, duke ditë si boshin kryesor ekipi vazhdinës e 4-7 vjetë aty, vazhdi që janë afruar në verë janë përshtat me mënyrën se cilët ekipi vazhdinës, por edhe këto dy të fundit, gradualisht janë duke përshtatur që të shkojmë drejt atij qëllimit tonë. E pa përcaktuar një kolega promocionin e parë për ballin me Realin? Pak a shumë është i përcaktuar, por gjithsesi do ta lëmë ditën e nesërme të shpallim informacionin. Duani në shtëpi, një motiv më shumë për të bënë, ndoshta më shumë se sa 100% që vazhdim? Pa diskutim që është një motiv shumë i madh. Në ishja parë në shtëpi tonë, në këtë fazë grupesh, që janë në ishja dje që janë në ishja shumë të vështira, lozin për ballë publikut tonë, ne kena thënë gjithmonë, është lojtari 12 joni dhe do të na mbështesin pa diskutim shumë fuqishëm që të shkojmë drejt aty në rezultateve pozitive. Rallin një emër i madh. Një trend apo Vllaznia do të tregojë që edhe ajo ngërçrasisht ku është. Normalisht që Reali ka një emër të madh, është elitën e futbollit evropian, por edhe Vllaznia nuk merret mbrapa, përderisa na kena ardhur në 16, nuk kemi ardhur rastësisht, është puna shumë viteve. Jemi 3 herë kualifikuar në 32, provojmë 2 herë të para, nuk i arritëm, herën e 3 arritëm, prandaj edhe na do të them fjalën tonë në ishin e nesërme. A do të ishte fituar është diçka shumë e madhe, por edhe në Brazil mund të jetë ngasur trajneria apo skuadra në përgjithësi. Në futboll janë 3 rezultate. Normalisht që fitoria është e kënaqshme, por thash siç e thash më parë, na do hyjmë për rezultat pozitiv. Si le të jetë, do ta shohim fushën e lojës. Është një gjurë kundërshtari. Ndryshin nga Borska që nuk ishin pas shumë informacion, besoj që Realin ka informacion. Pa diskutim që e kemi studiuar dhe jemi duke studiuar prep, videoanalisti i ekipit Oliver Matija është duke pa punën e vetë, një punë shkëlqyer, dhe jemi duke i parë gjithë shka në detaje, dhe do të shofim nesër. Duket një interesim shumë i madhë në qytet, por edhe me gjërë, sa djekur nga afër të ndeshje, ju ngrohtë kjo fakt? Pa disu dhe që në ngro, si që thash më përpara, publiku për ne është lojtari numër 12, shu që na e mirë presim dhe e shojmë që ka shumë një që i dojnë më arë në stadion dhe i falenër ato një që i dojnë më arë me në mështetë. Naturisht emocionet janë të pranishme, por jemi edhe shumë të lumtura që lozim në këto nivele, sepse kemi fatin e mirë që lozim për ballë këtyre ekipeve me emër. Pra na keni përmuar shumë sfida të rëndësishme, por nesër naturisht është diçka krejt të veçantë. Në momentin kur të dilni në fush për të shkëmbyer ato flamurët apo edhe mjetet e tjera, do të keni patyshim emocione. Natyrisht që emocionet do të jenë të ndryshme nga ndeshjet e tjera, por kur të futemi në lojën e fushës do të jetë e njëjtë si ndeshjet e tjera, duhet të japim maksimumin 100% tonë që të marrim më të mirë. Kundërshtari nuk e vlerëson shumë Vllaznin, është diçka pozitive për ju? Po, mund ta quajmë si diçka pozitive sepse ne mund të bëjmë edhe surprizën duke i marrë rezultate pozitive duke na nënvlerësuar ato. Mendoj se do marrim edhe rezultate pozitive. Si është gjendja e vajzave? Kanë marrë me frikë përballë me një emër të madh të bëhet apo ka shumë dy për të motivuar? Natyrisht që ne vlerësojmë kundërshtarin, por frikë nuk kemi asnjëherë nga asnjë kundërshtar. Dhe ne kemi vlerat tona, aftësitë tona dhe natyrisht që futemi në fushën e lojës të japim maksimumin. Po përjetoni emocione, momente të lumtura për ju si sportistë më shumë për lojë? Si që thash, jemi të lumtura që lozim, që na jepet fati të lozim me këto ekipe të mëlaja. Naturisht do të marrim një eksperiencë të mirë nga këto ndeshje, pse jo të marrim edhe rezultate pozitive. A diskutim si dhe gjithë Shqipërisë të tjene të Vllaznia, se sepse është një moment historik për futbolin e femëve, por në futbolin shqiptar në përsi. Qëfar do të bëjë ndryshën do është Vllaznia? Cili është ai motivi më i fortë që do të bëjë si në fushë?
Atëherë motivi jonë është t'japim më të mirë në fushën e lojës, naturisht futemi në fushën e lojës për të marrë edhe fitoren, por këtë gjë do t'a vendos fusha lojës, por edhe barazimi do t'ishtë një rezultat pozitiv. Një do të moment historik nesër në mbrëmjën e Lëmër Breshi, keni përhuar, ashtu si kolegët tjera, shumë sfida të rëndësishme, por kjo është kulmi, apo ja? Pa tjetër që po, moment historik për ekipin ton, moment historik për futbolin e femrave, dhe në përgjësi për futbolin e femrave Shqipëri. Sigurisht që është arritje, është histori dhe është me, e kemi shkuetur me gramat arta, por besoj që ne kemi përdon maksimumin edhe do të vazhdojmë akoma me këtë që bëjmë më të mirën. E kësë bashku me mërtarën me Hajë Nadini, një zhjetë nga ojë pasi ke atuash vetarja për të ndjekë. Sigurisht që do të thotë shumë, është emocion kur ndjen dhe vlerësimi nga ana tjetër dhe sidomos nga UEFA, por është një motiv më i madh për mua për dhënë edhe më tepër, por sigurisht që është një motiv më i madh kur mendon që kemi Real Madridin përpara dhe një motiv më i madh për gjitha shoqet e ekipit për dhënë mbi 100%. Ti them që nuk keni emrin e Realit, nuk keni marketingun apo sponsorin, por keni karakterin. Do të vendos karakteri i grinda e futbollit bashkimisë në asnjë fushë lojës. Po besoj se po, mendoj se ekipi është i stërvitur mjaft mirë, si nga pjesa fizike, edhe besoj se tani jemi ditë të fundit, sepse jemi një ditë para loje dhe ekipi është stërvitur vetëm taktikisht. Kështu që besoj që edhe me ndihmën e stafit drejtues dhe teknik, që do të kuptojmë se si do të luajmë nesër, mendoj se ekipi do të shprehet në mënyrë më të mirë, por do më të mirë në mundshmë, sigurisht kjo edhe për faktin që shpresoj që nesër të jenë edhe tifozat shumë numër që të na mbështesin sepse kemi nevojë për mbështetjen e tyre, janë ato tifoza që dy neshjet e tjera na kanë bërë që ne të japim më të mirë në mundshëm fushën e lojës. Kështu që është vërtet ajo që thash, janë ekipe të mëdha, janë ekipe që kanë financa të mëdha brenda, mund të kenë ndoshta shumë sponsorë të mëdhej, por ekipi jon ka karakter, ka është stërvit dhe mendoj se e ka merituar plotësisht që të jenë këto grupe. Ne shprehur përpara ndeshjes europiane që ky është vëllazëria më e mirë që ka kohë. Është e vërtet, pasi ekipi ka shumë cilësi brenda, duke pas parasysh që edhe prurit që janë bën nga stafi drejtues, mendoj se edhe lojtarët e ardhura janë bashkangjitur para shtyllës së ekipit, edhe mendoj se janë lidhur mjaft mirë me ekipin, edhe do të them që siç e kam thënë edhe më parë, është ekipi më i kompletuar, pasi gjitha vajzat që janë brenda kanë cilësi brenda, edhe mendoj se në mënyrën më të mirë që ato janë lidh, besoj që ato kam edhe në maksimum në dhe shprejnë mjaftë mirë edhe në fushën e lojës. Legi në karjerën të e sportivë këtë shenuar shumë gola, madje se sonë të përshinu që me mirë në botë. Ka rezervuar do që një gola dhe për nesën dhe i rali? Është knaqësi dhe është ato gola sigurisht që nuk hidhen poshtë për asnjë moment. Mendohet sigurisht dhe është dëshirë e madhe që të shënoj nesër, por rëndësishme është paraqitja e mirë e ekipit dhe shoqëve të ekipit, të mbështesim njëra tjetrën, të luajmë si grup edhe besoj se gjithçka mund të arrihet dhe mund të bëjmë surprizë.